këtë vit nuk ishtë si të mungonte eventi aqidashu për të gjithë dursakët, por jo vetëm, Fest Daddy. Shoqata Dursi Autokton në bashkëpunim me Bashkin, Qendrën Kulturore Aleksandër Mojsiu, organizuan edhe këtë vit aktivitetin që ka simbol shëtitjen me mjet lundrimi në det, shoqëruar në tingujt e muzikës, dhe që më pas mbyllet me një mbrëmje artistike, ku vlerësohen figura të rëndësishme të qytetit. Pas ditën e së premtes në autoritetin portual Durrës ka startuar festa që këtë vit shënoi edicionin e saj të 23. Festa nisi me shëtitjen tradicionale rreth gjirit të bregdetit të Durrësit me rimorkiator Epidam, i vënë në dispozicion nga Zoti Bujar Hoti. Në aktivitet morën pjesë qytetarë dursak të rinj dhe të reja, intelektual dhe grupimi vullnetar mjedisor River Clean Up, që këtë vit suportoi aktivitetin. Udhëtimi u shoqëruar në tingujt e muzikës së fonistit Jani Bekshi. Më pas, në qendrën e kulturës, u organizua ceremonia festive me këngë dhe valle, ashtu si që shpër tradit. Gjatë aktivitetit, u shfidua dhe ceremonia e dhënjes së titujve të lartë deri qytetit të Durrësit për tre personalitetet të shquara të qytetit, Bashkim Taga, Islam Alikaj dhe Elida Dakoli. Gjatë ceremonisë festive u paraqitën dhe tre dokumentar për jetën dhe veprën e personaliteteve që u vlerësuan me tituj, realizuar nga Astrid Tahiri.